Sot në Prizren, në qytetin e bukur, një atmosferë kaq të mirë për 8 vjetorin e Tajnës. Dashurisë. Dashurisë. Po të lidhna direkt me pyetje, pra cila është kënga e Tajnës që ka bo ma shumë ty me vujt që e ke ndjek kështu? Doruntina edhe konga e fundit jo me vujt, po që më jep një super energji është konga Amo. Okej, Gjenka, a din sa vite karrierë po i bën Tajna sot? Dhet. Tetë, tetë. A dhe? Ja shtova dy. Okej, sukses edhe dy. Cila është kënga Jo jote? veç dy, edhe një që tjera. Okej, a din sa këngë ka në repertor Tajna? Sa këngë prafërsisht ka Tajna? Të gjitha. O zemër, kjo qatë qatë shumë kongë, unë sa në të mija si moj men. Kryesorja veç që janë ngoj muzikën. Janë ndjej kaq. Ose që njëra nga artistët e tua favorita, po dhe për këtë arsye jemi, çka i kishë bërë? Ka qenë gjithmonë Tajna, pej kolombiana, a, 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 boete marihuana. Çka i kishë bërë krejt në fund Tajnës? Që qashtu që ka shpirtin, mi pas edhe sukseset e pandalshme, se është një qikë fantastike. Është shumë e sjellshme, shumë e dashur, edhe me kom në tokë, që kjo është kryesorja.